Burime pranë qeverisë kanë bërë media për pamfletin, një skandal tjetër të strukturave të larta të qeverisë shqiptare në raport me SPAK-un, që përveç se cënon rënd bashkëpunimin në goditjen e krimit, favorizon lirinë e plotë të personave të arratisure në kërkim. SPAK-i ka paraqitur Ministrisë së Brendshme dhe asaj të Drejtësisë një projekt rezolut për t'i dërguar Shtetit të Emirateve të Bashkuara Arabe për arrestimin dhe ekstradimin e vrasësve, trafikantëve, kontrabandistëve, zyrtarëve të shpallur në kërkim, të cilët janë fshehur atje. Por Ministri i Brendshëm Bled Çuçi ka refuzuar të firmosë projekt kërkesën e SPAK-ut për t'i kërkuar Federatës së Emirateve arrestimin dhe lejen për ekstradimin e personave në kërkim, duke nxjerrë si motiv faktin se Shqipëria dhe Emiratet nuk kanë marrëveshje ekstradimi. Refuzimi nga ministri Çuçi i projekt rezolutës që ka paraqitur SPAK për t'i kërkuar presidentit dhe Këshillit Suprem Federal të Emirateve të Bashkuara Arabe ekstradimin e personave në kërkim tregon se nuk po e pengon Shteti i Emirateve, por pushteti Edi Ramës.